Është fundjavë dhe numri i vizitorëve në Shkodër ka nisur të rritet. Megjithatë, në gjysmën e muajit korrik, kohë kur duhet të nisin të vinë edhe emigrantët, sërish janë të pakët ata që janë bërë pjesë e shëtitjes së pas drekës në Shkodër. Pamjet që pëndishni në këtë kronik janë nxjerruar nga operatori ynë Ismet Spada në pjesën muzeale të qytetit, duke nisur nga pedonalia Kolit Romeno drejt tek pjesa e Gjuadolit, si një ndër lagjet më të vjetra dhe më të frekuentuara në Shkodër. Shkodra është një nga qytetet me një frekuentim të lartë të turistëve vendas dhe të huaj, të cilët vizitojnë pika të ndryshme dhe atraksione turistike që ofron veriu. Edhe në këtë sezon që sapo ka filluar, duket se kemi një shtim të numrit të turistëve të huaj që vizitojnë Shkodrën dhe vendet e tjera përreth. Problemi vetë mbetet regjistrimi i saktë i turistëve dhe vizitorëve që vijnë për të parë qytetin. Nuk ka ende të dhëna të sakta për identifikimin e tyre, por pritet që muaj gusht të shënojë njësoj si vitet e shkuara, fluksin më të lartë të vizitorëve edhe të turistëve të huaj.